Çështja ka qenë në terminologjinë juridike, edhe mënyra se si përdoret një patent shoferi i till, edhe në aspektin e lëvizjes së jashtë vendit, por edhe në atë që është pjesë organizative e sistemit rrugor në Republikën e Kosovës. Ne kemi kërku që terminologjia patent ndërkombëtar të jetë specifikuar sakt, qartë, mënyra nxjerrjes, do të thonë përdorimit, afatet kohore, por edhe organi kompetence kush e lëshon këtë lloj patente, në harmoni me praktikat që përdorin vendet demokratike, vendet e tjera. Edhe pse me konventën e Komisionit Evropian viti 2000, vendet e cilat janë pjesë e Unionit Evropian nuk kanë nevojë për një lloj patent shoferi të tillë. Por si do të thjetë, ky është një dokument që është lehtë i përdorshëm, nuk do të thotë që duhet të jenë dy llojesh te patent shoferëve, por kjo është sipas kërkesave për vendet e treta ashtu si quhen në përdorim, dhe është një përdorim i afat i shkurt kohor. Amandamenti 90 është një amandament i cili e sqaron se kush e lëshon patentin ndërkombëtar, se s'ka qenë kërk. Sipas këtij amandamenti, patent shoferin ndërkombëtar e lëshon Ministria Punëve të Brendshme ose institucionit të cilin autorizon Ministria Punëve të Brendshme. Duket që kjo është rregull. Kush është për këtë? Këtë e ka propozu Komisioni për Legislacion, prandaj e aprovon. Ju faleminderit. Konstatoj që i harmonizum amandamentet dhe me këte u përfundu puna rreth amandamentimit të ligjit për patent shofer dhe shpresojmë që shpejt do të aprovohet ky ligj në kuvendin e Kosovës.